A mund të vendos një vajz 15 apo 16 vjeçare, zoti Çipat, që të vendos shami? Në pikpamjen time, jo. Dhe natyrisht, kjo nuk është një çështje që i shkërkuar apo e vetë zgjedh. Por, ne ndajmë një mendim kujdesës, se nuk duhet përdor fjalë provokative, kujdesës që familia që përgjigjet dhe ka një investim për edukimin fetar, edukimin shoqëror, edukimin europianiste, ne nuk e përmendim këtë stilem, po duhet ta përdorim. Edukimi europianist është një edukim për rikthimin e identitetin zanafillor të shqiptarve dhe është një nga ambicjet më të mëdha, jo vetëm politike, por dhe shoqërore për të rikthyer tek ajo familje e kontinentit ton. Dhe në këtë pikpamje ne nuk e përdorim në mënyrë demagogjike këtë, por i drejtohemi religjioneve për ta rikthyer këtë adresim në kontekstin e identitetit fetar, për të mos ta përjashtuar, por thjesht për të qenë komplementare. Dhe ky debat në këtë mënyrë mendoj se duhet zhvilluar edhe në entitetet tona, se ne jemi një njësi e madhe me shumë entitete në brendin tonë.